Pas 62 vjetësh ekzistencë, një nga ekipet legjendare të Shqipërisë, 18 herë fituese e kampionatit të futbollit, 13 kupa dhe 2 superkupa, Dinamo e Tiranës, e emrave që shkruajnë në historinë si Zihni Gjinali, Ilias Çeço, Skënder Begeja, Vasilaj Zëri, Sulejman Demullari apo Ilir Përnaska, u detyruan një javë nga fundi i Superligës të përshëndetej nga elita e më të mirëve. Një largim i paralajmëruar këtu e 2 vite më parë me probleme të shumta që nga ato financiare e deri te uzurpimi i ambienteve të saj të stërvitjes. Dinamo së bashku me Partizanin kanë fituar rreth 50% të gjithë trofeve që ka prodhuar historia e futbollit shqiptar tek neve. Dhe qëllimi dhe çhumbje është kur këto dy ekipe elitare që kanë bërë historinë e futbollit ton janë aktualisht në kategorinë e dytë. Merrni me mend se po të nënohet futbollit spanjoll apo ati italian, që Barcelona apo Reali kishin kategorinë e dytë. Njeriu që për 8 vite rresht mbrojti ngjyrat e kësaj skuadre duke fituar disa trofe me blut, Mehdi Bushati, shikon të njëjtin skenar si largimin e Partizanit, ndërsa mendon se rënja e këtyre dy ekipeve legjendare ka qenë thjesht politik. Është tamam historia e Partizanit, e cila gradualisht u dbua ran kategorinë e dytë, pasi ai kishte edhe nuanca politike të thonë, sepse njëra që e ministrisë mbrojtjes që pra qenë patronazhin e ministrisë mbrojtje. Po sporti është jashtë politikës. Luhet me kam dhe edhe të majtën, edhe të djathën e përdor, që që sta as të majtë të djathën vetëve edhe futbolje sportit. Por a mund t'i zvëndësojnë këto dy skuadra që kanë shkruar historinë e futbolit shqiptare ekipet e tjera në Superligë? Dinamo Partizani është një tradit elitare, kanë qenë baza e ekipeve kombëtare dhe shumë e vështirë për të zëvëndësuar me ekipet e reja, qofshin këto kamza, kuksi e të tjerë me ra, që do ju duhet shumë kohë për të arritë nivellet dhe në elitën e këtyre ekipeve tepër historitë për të bëllë të. Dërko një tjetër futbolist me emër që ka lënë shenjtë Dinamo, Andrea Marko, pavarësisht se e ka etiketuar largimin e Dinamo si një Titanic që i di i fundi, është optimist se shumë shpejt në ndecja do të ringrijet për të qëndruar atje ku i takon. Rrugën e Titanicu, skuadrën Dinamo, që i di e fundi, sepse kuptohet që po të bësh një analizë, ka shumë faktor të cilët ndikuar në këtë loj pozicionim të skuadrës. Keq na vjen, por nuk është fundi botës. Një kategori më poshtë kanë zbritur skuadrën me emër skuadrë të mëdha. Nuk është sepse Dinamo nuk mund të gjejë përsëri forca për të riorganizuar,